Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Përshëndetje të dashur shikues dhe dëgjues të nderuar të radio televizionit online Drita e Kuranit. Falënderimet dhe lavdërimet tona i dedikojmë Allahut të madhëruar, atij i cili është një dhe vetëm. As ka lindur kënd, as nuk është i lindur prej kujt, dhe as kush në gjithësi nuk është i barabartë me Allahun. I lartë është ai dhe i lartë është lartë madhëria e tij. Përshëndetet dhe salavatet tona ja dërgojnë profetit Muhammed, familjes së tij të pastër, shokëve të tij të zgjedhur dhe të gjithë pasuesve të rrugës së tij deri ditën e fundit. Shikues dhe dëgjues të nderuar, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Do të sjell sot temën mburrje dhe krekosja, duke parë nga këndvështrimi e ajeteve kuranore, pikërisht jemi ndalur tek ajeti 42 i surës Isra. Mësimi i kuranor u bën thirrje njerëzve që të mos mendojnë se kur arrijnë ndonjë pozitë të rëndësishme ose kur e realizojnë ndonjë gjë të rëndësishme të mburrën me pozitën që kanë apo me arritjen që realizuan, por të bëjnë kujdes që të mos të preken nga mburrja dhe krekosja, sepse ata do të jenë të urryer, të huaj e të largët nga njerëzit që i rrethojnë. Allahu i madhëruar në Kur'an thot, Bismillahirrahmanirrahim, mos ecë në për tokë duke u mburrur, sepse ti as nuk mund ta çash tokën, as nuk mund të arrish lartësinë e maleve. Sure Isra, ajeti 42. Ky ajet u bën thirrje njerëzve në përgjithësi dhe besimtarëve në veçanti që të ruhen nga mburrja dhe krekosja dhe ta luftojnë atë, pasi këto dy vese e që njeriu drejt ndotjes së shpirtit të tij. Pra, ajeti i urdhëron dhe i ndalon të gjithë njerëzit, e sidomos besimtarët, pasi Kurani pra besojnë dhe zbatojnë besimtarët, që të jenë të kujdesshëm të ruhen prej këtyre dy veseve, ashtu siç i flet në veten e dytë të dërguarit të Allahut, profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, kur i thotë: mos ecë në për tokë duke u mburrur. Përse kështu? Sepse, thot Allahu, sepse ti as nuk mund ta çash tokën, as nuk mund ta arrish lartësinë e maleve. Këto fjali të ajetit theksojnë sjelljen e mendje mëdhenjve, kabadainjve, të cilët edhe kur ecin e shkelin me forcë mbi tokë, me qëllim që të tërheqin vëmendjen e njerëzve, madje e ngrenë kokën në drejtim të qiellit si shenjë superioritetit të tyre, të rrem që ata pretendojnë se kanë në mesin e njerëzve. Pikërisht, kësaj kategorie, ajeti e thotë, sepse ti as nuk mund ta çash tokën, as nuk mund ta arrish lartësinë e maleve. Njerëz të tillë janë të ngjashëm me një milingonjë që ecën mbi një shkëmb të madh, duke përplasur këmbët e saj mbi shkëmbin, por shkëmbi tallet e qesh me kuptrashtinë e milingonës. Kështu që edhe tjo mendje madhe ka padai, sa do të ngresh kokën lartë në drejtim të qiellit, a mund të jesh i lartë si malët, ti o mendje madhe, çfarë do të bësh, nuk mund të ngrihesh më shumë se disa pak centimetra më lartë. Do të di se as malët se nga zgjë në krahasim me globin toksor, madje as vetë globi toksor nuk është më shumë si një grimc në të rësinë e botës së ekzistencës. Atëherë, përse o njeri ekziston kjo mendje madhësi dhe krekosjet e ti? Është shumë kuptimplot fakti që Kurani familjar në këtë çështje nuk i studion këto vese të brendshme të rrezikshme, mendje madhësinë e krekosjen në kuadrin e konstruktit të njeriut dhe të ekzistencës së tij. Por Kurani familjar i thekson këto vese të shëmtuara nëpërmjet gjurmëve që lënë në sjelljen e njeriut. Kurani i famlar flet në mënyrë si ecën mendje madhi, që ka të regon se mendje madhësia dhe krekosja, madje edhe në formën më të ullët, qofta dhe në rastë të ralla, konsideron veset të ullëta e të turpshme, sa do i vogël e pjesë që mdjetë ndikimi rezultatit i këtyre veseve. Gjithashtu ajeti të regon se cilësit e brendshme të njëriut dalin në shesh, do apo nuk do njëriu, në përmjet punëve dhe primeve të ti, për shembull, nëpërmjet ecjes, shikimit, fjalës apo nëpërmjet shembujve të tjerë si këto. Pikërisht për këtë shkak, del detyrë për ne
që kur ballafaqohemi qoftë edhe me dukurit ose me efektin më të vogël të këtyre vezëve, du të dim se rreziku është afruar dhe se këto vezë të urryera, pra mendjemadhësia dhe krekosja apo dhe mburrja, kanë bërë fole në shpirtra tanë, prandaj bë detyrim që të luftohen me njëherë. Mendjemadhësia dhe krekosja janë përmendur edhe në sure të tjera të Kuranit famlart, si për shembull në surën Lukman e tjerë, ku mendjemadhësia dhe krekosja janë të refuzuara dhe të papranueshme. Përse? Sepse krekosja është burimi i largimit prej Allahut dhe prej shpirtit të qëndosh, është shkak për gabim në marrën e vendimit të gjykimit, është rrugë për humbjen e së drejtës, është lidhje me linjën e djallit të mallkuar dhe rrugë që ndot njeriu me llojet më të ndryshme të fajeve dhe të mëkateve. Duke përshkruar cilësitë e atyre që kanë frikë Allahun e madhëruar, njerëzit e ruajtur prej mëkateve, në një thënie lexojmë se dhe ecësia atyre është kryeultësi. Qëllimi me ecjen këtu nuk është shëtitja në përtregje në për rrugë, por është një metaforë për mënyrën e ecjes dhe të bashkëpunimit në të gjitha punët e jetës, ndër të cilat edhe linjat e mendimit të tyre, pasi ata edhe në mendime që shprehin janë njerëz kryeulët. Programi shkencor i gjallë udhëheqësve islam në këtë fushë konsiderohet një mësim dobisjellës për çdo musliman të vërtetë. Në një shkrim të dërguarit të Allahut, profetit Muhammed, lexojmë se ai kurrë nuk lejonte që kur ishte ecur mbi kal, dikush tjetër të ecte para tij në këmbë, por i thoshte ti shko deri në filan vend dhe unë të arrij aty në atë vend. Në të vërtetë, ecja me këmbë para tij që po ecën kaluar, qo në krekosin e kalorësit dhe në poshtërimin e këmbësorit. Gjithashtu lexojmë se i dërguari Allahut, profeti Muhammed, ulej shesh në tokë me kryultësin më të madhe dhe hante të njëjtin ushqim që hanin njerëzit e thjesht, pra robërit. I dërguari Allahut, mil të dhit me duart e ti dhe hip të mbi kafsh pa e vën as një mbules. I dërguari Allahut, i ka manifestuar këto sjellje të lavdërueshme në të gjitha gjendjet e në të gjitha qëndrimet e tij, madje edhe në kohën kur qëndroi në Mekën e nderuar. Të gjitha këto dëshmojnë se sjellja e tij ishte një mësim që njerëzit të mos mendojnë kur arrin ndonjë pozitë të rëndësishme ose kur realizojnë ndonjë gjë të rëndësishme të mburrë në pozitën që kanë apo me arritjet që realizuan, por të bëjnë kujdes që të mos prekën nga mburrja nga krekosja, ndryshe do të jenë të huaj e të largët për njerëzit, veçanërisht për ata që janë të pafuqishëm e nuk kanë përkraje. Lusim Allahun fuqi plot të na bëjë prej atyre që ruan nga gjërat që ai i ka ndaluar dhe të punojmë sipas asaj që Allahu ka urdhëruar të veprohet dhe të punohet. Amin. Shikues dhe dëgjues të nderuar, kjo ishte tema për ditën e sotme. Ju përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira Allahut qoftë mbi ju.